Materniteti i Lezhës i përcaktuar si spitali mik i fëmijëve, ka bërë që të shkelen të gjitha rregullat, pasi në procesin e lindjes shpesh janë prezent jo vetëm bashkëshorti, por edhe pjesëtar të tjerë të familjes. Kjo gjendje e krijuar prej kohësh ka vënë në lëvizje drejtuesit e kësaj qendre, të cilët në bashkëpunim me USAID kanë bërë të mundur prezencën e recepcionit për të frenuar fluksin e familjarëve. Shefi maternitetit të Lezhës, Pjetër Meçi, apelon qytetarët që të jenë më të ndjeshëm ndaj këtij spitali dhe të ketë mirëkuptimin e tyre, pasi recepcioni është i domosdoshëm. Është vendos disi rregulli, po jo ashtu siç kërkohet, sepse prej vitesh duke qenë spital mik i fëmijëve, ka qenë një periudhë që lejohesh bashkëshorti për të marrë pjesë në lidhje. Dhe këtu është abuzuar pastaj edhe me familjar të tjerë. Të bëj thirrje dhe vetë qytetarëve, do ta kuptojnë për profilaksinë e infeksioneve si të grave, si të fëmijëve të përsalitur, sepse është në të mirë të të smurit të grave që lindin. Prej disa ditësh, hyrjet-daljet në maternitetin e Lezhës janë të kontrolluara, gjë e cila ka sjellë dhe një ulje të numrit të vizitorëve të menjëhershëm brenda këtij spitali.